Në këtë video do t'ju flas për gjuhën shqipe dhe manipulimin e historisë. Ç'lidhje ka kjo? Do ta shohim më vonë. Shumë nga ju do të komentojnë se e njohin historinë shumë mirë sepse kanë studiuar shumë për të. Por nuk dua të bëj si më i ditur nga ju në këtë video dhe t'ju imponoj që historia që dini ju nuk është e saktë. Unë thjesht do t'ju sjell disa nga teoritë e shumë studiuesve të ndryshëm në mbar botën që kanë vënë pikpyetjet e tyre të bazuara në fakte konkrete se historia që na serviret është një përrallje pabesueshme dhe pa kurfar fakti konkret dhe e lidhur me interesa që arrin deri aty sa dikush e ka quajtur shkenca e gënjeshtrës. Kjo nuk është ndonjë çudi e madhe, të paktën për ne shqiptarët. Po ju sjell një shembull konkret. Ne mësuam në përshkolla se jemi pasardhësit e pelasgëve, pastaj të ilirëve, dhe kemi jetuar në paqe me grekët. Apo jo? Po, kur shkon në shtetin fqinj, në Greqi apo Serbi, ata mësonin deri para pak vitesh për mos thënë akoma dhe sot, se shqiptarët janë turqë, që kanë pushtuar tokat e të parëve të tyre. Okej, nuk po them fare se ata e kanë gabim dhe ne e mësojmë historinë drejt. Si është e bukur, këtu kemi një fakt konkret se historia shkruhet ashtu si që vjen për mbar dikujt dhe e argumentuar me 100 lloj letrash dhe 200 thënie historianësh të rinj të vjetër bashkë. Fillojmë atëherë, të njihemi me studime akademikisht të pavarur. Historianët zyrtar fillojnë duke cituar një varg të tërë historianësh, nga ata paraardhësit, që na tregojnë fakte. Fillojnë për shembull me Herodotin grek. Po Herodoti shkruaj këtë, shkruaj atë në vitin kaq dhe tha këto, dhe 100 gjëra të tjera edhe lista nuk mbaron. Dhe është e çuditshme se këta të përmendin edhe vitin. Diçka që sharake kjo punë e kalendarit. Por për kalendarin do të flasim më poshtë. Një pyetje thjesht fare tani, për ata që dyshojnë. Ku janë shkrimet originale të Herodotit? Nuk ka përgjigje për këtë pyetje të dashur, dashamirës të historisë. Vetëm disa foto me copa letrash të vogla që duken si të vjetëruara. Me 100 justifikime se jo çdo kush mund t'i shoh ato dhe se ata që i kanë parë janë persona që numërohen vetëm me gishtat të një dore nëse nuk na gënjejnë dhe për këtë fakt dhe janë të zgjedhurit e shkencës së historisë. Pyetje tjetër tani. A rron letra 2500 vjet? Përgjigja është jo. Kemi një mal me libra pas librash dhe historian që flasin për histori pas historie, që nisin historinë që ne mësojmë pas dikujt dhe diçkaje që nuk janë fare bindëse, për mos të thënë që nuk kanë ekzistuar kur. Për mos të folim më pas për Platonin dhe Sokratin, që nga zero e absolute e sa ju bie në dorë alfabeti që ja morën një popull tjetër misterioz prap, fillojnë e nashkruajnë filozofi të një niveli të lartë. Nuk flitet më për shkrimet thjeshta, por për shkallën më të lartë të të shkruarit letrar dhe filozofis, e cila do një bagazh mira vjeçar për të arritur tek Sokrati dhe Platoni. Dhe të gjitha këto arrijen brenda natës nga disa njerëz të veçur me çarçaf të bardhë dhe nën hijen e një ulliri e cilësuar vërtet qesharake nga një dyzinë tërë studiuesish. Pika tjetër që pretendohet është misteri. Pra, me pak fjalë,
Shumë gjera na i paraqesin si mister, që nuk i bëjnë dot lidhjen, dhe misterët të tjerë që na i sqarojnë shpejt e shpejt dhe pa pikën e logikës. Për shembull, arkitektura, arti, gjuha dhe popuj misterioz. Arkitektura dhe arti na i paraqesin si 2500 vjeçare, lindin në mënyrë misterioze nga hiqi. Nuk ka asgjë para ardhse që dëshmon që arkitektura që ata përdorën erdhi si pasojë e evolucionit arkitekturor. Gjithçka erdhi si një mister. Po të shkosh të shikosh arkitekturën në mesjet pas 2000 vjetësh, zhgënjesh fare. Zhgënjesh nga amortizimi pa shkuar tek niveli i njohurisë ndërtimit. Si ka mundësi që këto ndërtime të jenë më të amortizuara nga ato të ndërtuara para 2500 vjetësh? Kjo duket e pa kuptim fare, veç nëse na gënjejnë se këto janë me të vërtet 2500 vjeçare dhe këto të tjerat 200 apo 300. Dhe për këtë fakt ka shumë studime studiuesisht të ndryshëm që kanë botuar me 10 libra që mundohen të hedhin dritë mbi errësirë, qoftë vetëm edhe duke prekur si temë. Edhe për artin e punimit të skulpturave vlen e njëjta gjë. Nga pothuajse zero shkojmë në majat më të larta që i ne njohim akoma dhe sot. Por kjo arrihet brenda natës dhe para 2500 vjetësh. Pra, mister. Okej. Etruskët na i paraqesin si mister të mistereve dhe se nuk ja përkthejnë dot shkrimet dhe se shkrimet e tyre janë të mistershme. Kjo gjithmonë për Akademinë Zyrtare. Por nga ana tjetër, sumerët misterioz me një shkrim super të padëshifruar na i zgjidhin enigmën me një herë. Pelazgët, ose popujt e deteve, si që kanë bërë shpikin e tyre, na i paraqesin si enigmë që kaluan, shkuan pa ndikim në të gjithë rajonin, dhe jo vetëm shkrimet e tyre nuk merren në konsiderat, po për ta quhen enigmë se nuk dihet as nga erdhën dhe as ku shkuan, pa çka se ndërtimet e tyre janë akoma në teren. Gjuha, këtu kemi spektakl fare, spektakl gjonglerësh. Këtu na shfaqen gjuhë pa prova evolucioni, që mbijnë nga asgjëja dhe përhapen gjithandej në kohë rekord. Njëra me pushtime dhe tjetra me kulturë. Dhe këto gjuhë vinë në një formë misteri dhe shfaqen nga hiqi duke ardhur nga diku apo prap misteri hyn punë. Dhe nuk mbaron këtu misteri, përkundrazi fillon e bëhet më qesharak, duke pretenduar më vonë se papritur harruan gjuhën. Dhe pra papritur dikush kujtohet përdor këtë gjuhë të harruar me fjalë, por duke e ndërtuar atë totalisht nga fillimi, për ta përdorur për arsye që të dallonin nga pjesa tjetër e perandorisë romake. Pra harruan gjuhën. Kjo është vërtet qesharake për një popull të tërë që harroi gjuhën. E njëjta gjë edhe në pjesën tjetër të perandorisë romake. Gjuhë misterioze pa evolucion që mbin nga hiqi. Harresa e gjuhës, kjo ka ndodhur 2 herë brenda 1500 vjetësh. Pra, pyetja pa përgjigje. Ata e përdorën gjuhën e rindërtuar për herë të dytë për 1000 vjet në perandorin bizantine. Dhe në atë të perëndimit 1500 vjet njëra dhe 2500 vjet tjetra. Dhe kur ato ranë si perandori, nuk i njihte dhe i fliste asnjëri përveç kishave dhe historianëve. Mister apo prall qesharake, he? Po. Këtu ja vlen të përmendet fakti se shkrimet e njerit nuk i lexonte dot tjetri, thuaj se po shkruanin gjuhë të ndryshme. Kjo është vërtetuar tek të dyja këto gjuhë.
si tek latinisha dhe ajo e quajtur si greqishtja bizantine. Për të mos vajtur tek ajo që këta e mërtojnë greqishtja e lashtë. Epokat e erta dhe kronologjia. Epokat e erta janë quajtur ato ku nuk ka asnjë lloj informacioni, pra asgjë. Dhe një nga këto fillon nga viti 475 deri në vitin 1492. Shumë studiues të pavarur pretendojnë duke sill fakte se nuk ka patur fare epokë të errët. Por ajo u formua qëllimisht duke manipuluar kalendarin për të fituar histori boshe dhe për ta përshtatur atë me Biblën, për arsye që Bibla e re në mosh të dilte me e vjetra dhe të njëj si libri i fillesës e historisë. Për shumë nga ju, do të duket konfuze dhe si e pa kuptim, sidomos për ata që e dëgjojnë për herë të parë, akoma më shumë për besimtarët që kanë lexuar vetëm Biblën dhe Kur'anin për shembull. Për ta kjo është çmenduri fare. Por ju siguroj që nuk është fare fantazi. Biles më shumë të dhëna ka se kalendari i vërtet është manipuluar sesa Bibla është vërtet një libër që pasqyron një realitet. E gjithë kjo fillon me Joseph Scaliger, i lindur në Francë në vitin 1540, që pretendohet se ka manipuluar kronologjin e gjithë qytetrimeve antike, deri në Mesjet, në mënyrë që të përshtateshin me Biblën. Këtë fakt e ka vërejtur shumë studiues serioz, dhe një nga të parët që e kanë hasur ka qenë John Hardouin, në vitin 1696, i cili i quajti të gjitha dokumentet e lashta të rreme e të krijuara nga murgjit. Më pas, Isaac Newtoni, në vitin 1728, i cili vreti se kalendarët të cilit përcaktonin kronologjin historike nuk përputhseshin dhe gjithçka në llogaritjet e tij dilin të pasakta. Studimi i fazave hënore nga shumë studiues nuk përputhet me ngjarjet që kanë ndodhur sipas kronologjisë që ne njohim. Një tjetër studiues nga më të fundit dhe të shumtit që mbështesin Newtonin është dhe Anatoli Fomenko, i cilësuar si mbështetës i teorisë të cilët pretendojnë se e gjithë historia e lashtë, duke përfshirë historinë e Greqisë, Romës dhe Egjiptit, është vetëm një pasqyrim i ngjarjeve që ka ndodhur në Mesjet, dhe se e gjithë historia kineze dhe arabe janë trillime të jezuitëve të shekullit 17 dhe 18. Me këtë material mund të hapësh kutinë e Pandorës dhe të kthesh historinë me kokë poshtë. Nëse vazhdojmë. Do t'ju sill vetëm një detaj ose rreng, siç i them ne në shqip, nga shumë të tjera për të kuptuar sado pak. Shkronja i ose j është futur fillimisht si e padëmshme për të përcaktuar vitin pas Krishtit, Jezu me fjalë. Dhe viti i shkruaj pas shkronjës i dhe j. Dhe kjo filloi u bë trendi. Pa pritur, ajo u kthye në numrin 1 duke fituar 1000 vjet automatikisht. Ata përcaktuan se mosha e tokës ishte afërsisht 6000 vjeçare dhe se do të përshtasin historinë që në Gjenezë. Mirë po, shkenca po përparonte dhe po dilte në kundërshtim me teoritë dhe kalendarin e si pasoj me gjithë historinë e stisur. Prandaj kemi dhe përplasjen e shkencës me Biblën dhe lindjen e asaj që ne e quajmë heretike. Dhe gjitha kjo në Mesjet e duke vazhduar deri më sot me akademitë zyrtare
e cila nuk del dot nga ky kufi, dhe duke rënë në kolaps, duke përdorur censurën. Pra, nëse flasim për Biblën, që është libri i fillesës, nuk i bie radha fare të pretendohet asgjë tjetër. Libri tani. Libri dhe letrat. Në historinë që na mësojnë, ka fakte se librat e tërë janë shkatërruar ose djegur si libra heretik. Vetëm këto 2-300 vjet e fundit, por mos të shkuar më larg. Për shembull, djegja e arkivit të madh që ka njohur njerëzimi, ajo e Aleksandrisë. Edhe nëse vërtet ka ekzistuar, me që na kanë thënë. Për më tepër, ne shqiptarët e kemi vojtur edhe në kohën e komunizmit këtë fenomen, e nuk është larg. Para 30 vjetësh ishte realitet. Pra, nëse vetë kasta e lartë ka djegur libra studimesh e studiuesish që ishin në kundërshtim me interesat e tyre, e ka arritur deri në eliminimin e një të vërtete, automatikisht dhe pa hezituar fare lind pyetja. Përse na kanë lënë libra me shkrime 2000 apo 3000 vjeçare? Kjo duhet tjetë pro apo kundër tyre, që na i servirin me plot dashuri duke na i mësuar në përshkolla. Pra, detyrimisht, ne studiojmë çka duan ata, pra, kasta, që shkruan historinë që duan dhe jo atë që duhet. Falsifikatorë tani. Një ndër shumë të tillë ishte edhe Konstantin Simonidi, i cili ka shitur, falur dhe shpërndar në për bibliotekat e mbarë Evropës kaligrafi me dorëshkrime gjoja originale të greqishte së vjetër. Disa nga të cilat përmenden se janë falsifikime, por shumë prej dorëshkrimeve të tij kanë kaluar pa zhurmë dhe kanë bërë histori. Nga ato historit që ne mësojmë sot në shkolla, dhe që disa të tjerë na i servirin si fakte historike. Pra, ju dhash një pamje të asaj që ne e quajmë histori, dhe asaj që dikush e quajti shkenca e gënjeshtrës. Dhe pas ka pasur arsye për të thënë këtë, me sa shofim. Gjuha shqipe tani, shynë këtu gjuha shqipe, do të thënë. Pra, gjuha shqipe është e vetmja që arrin të depërtojnë në këtë skenë pa drita dhe të shohë ndoshta më largë se sa dhe vetë ne besojmë. Ajo është gjua më konservatore në botë për disa. Disa të tjere cilësojnë si enigmatike. Por nuk ka asgjë enigmatike. Këtë e thonë ata që nuk duan të shikojnë ose të kuptojnë. Është e çuditshme se kur e vënë në provë, për të kuptuar gjuhë të lashta e i përgjigjet, i kupton dhe mund t'i nxjerr kuptimin. Dhe sa më e vjetër të jetë gjuha, aq më e lehtë bëhet për të. Por nuk mbaron me kaq, miqtë mi. Gjuha shqipe nuk është vetëm një mjet gjuhësor për të kuptuar gjuhët e lashta. Ajo mbart një shkollë të tërë njohurish mijëra vjeçare. Çka dua t'ju them me këtë, do të pyes dikush që është skeptik. Ju sill një fjalë që e përdorin për ditë dhe nuk ja dini as kuptimin e as filozofin e historinë që ajo tregon me thjeshtësi të pa imagjinueshme. Dhe as nga ju që e flisni për ditë, e jo më nga ata që flasin gjuhë shablon laboratori. Fjala Perëndi. Pra, thjesht dhe bukur, erdhi Perëndia në thonjza. Këta e mërtuën fenomenin. Ikën dia dhe vjen pa dia dhe ignoranta. Mbasë ju duket si utopike kjo. Pra mos ju duket çudi fare që njeriu lindi fenomenin e quajtur në gjuhën shqipe Perëndi. Dikush do të thotë se kemi dhe fjalën Zot, që ka lindë dhe fjalën Zeus ose Zë. Po, por shqipja hedh poshtë dhe termin Zot, duke ju drejtuar njerëzve me termin Zotni, ose Zotni. Pra, gjuha shqipe i trajton njerëzit si Zota. Por,
qëndron apo jo do të pyes dikush. Ja të shohim vetë fjalën qëndron. Por kjo ka dhe kuptimin e ndryshëm, qëndron. Pra që ndërron, ndërron mendim ose veprim. Por ka dhe kuptimin qëndër. Pra qëndron, nuk qëndron, varet qëndra ose që dhe ndër. Pra qëndron një mendim apo dukuri, ajo varet nga cila anë e qëndrës po e shikon apo po e mendon. Pra, gjua shqipe, kur kuptohet drejt, jep dije. Por jo çdo kush mund t'i marr ato, pa patur pak dritë. Gjua shqipe është e vetmja gjuhë në planet që tregon se kush jemi si rasë njerëzore dhe nga vim e ku shkojmë. Por disa që do të shohin këtë video, këto që them do të jenë thjesht fantazira. Por unë nuk po bëj këtë video për ata që nuk kanë kushtuar kohën. Kjo video shërben si shtys për ata që duan dhe munden të marrin dije nga gjuha shqipe. Jo çdo kush mund të t'i marrë ato, okay? Finalja, vetëm gjuha shqipe nuk është manipuluar dhe ajo vetëm mund të tregoj historinë e vërtetë. Shumë njerëz me të drejtë thonë që po thua kota që qarë gjua shqipe, sepse a i shef plerat për rrugë, pyet që priten, lumet që po gryen, dhe nuk ka një respekt shumë madh për popullin e vetë. Edhe thotë, si ka mundësi, do manë që këj popull paska që ka gjua e parë në botë, duhet të ndryshe. Por gjua shqipe e ruën gjuën e parë në botë, më mirë se gjuë dhe tjera. E këta, po ti nuk di se ti e ke humë formullën, ti e ke humë projektin e parë. Neve tash këtë projekt parë neve po e ruajm. Dhe ti se do, po do vi dita që do ta kërkosh, se do të të duhet se s'bën. Është tamam si bota e supersticioneve. Që feja dhe shkenca i kanë përjashtuar, e kanë quajtur shumë mare, çfarë supersticion dhe kanë hedhur në rrugë. Se s'ka shkak pasoj. Nuk ka mundësi që ti të gjesh se si ka mundësi që një ditë këtë frikë kaloj në rrugë kur kanë një macë e zecë. Po s'ka lidhje thua ti. Nuk e di se ka qenë kjo lidhje dikur. Kështu ndodh edhe me gjuhën. Nuk duhet ta zgjas shumë, sepse ka në errësirë, po të fus dorën, mund të nxjerrë xhevajire. Thoj që s'ka mundësi që të ajo, ka mundësi, zotri. Ka shumë mundësi. Gjua shqipe, në këtë kuptim, siç unë ta tha shumë shkurt, është si puna e një xhevajiri. Por xhevajirët ruhen nga dragojt. Kështu që unë po të them që populli shqiptar është një popull tregua që ruan xhevajirin.